në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Thojni miru pafshim ditëve me djelë, dimri vjen shpejt dhe i ftoti nga kjo datë. Pritet që ky vit të jetë ndryshe nga moti i ftot, reshet e dëborës dhe e shirave të rëmbyshëm, tashmë i thoni miru pafshim ditëve me djelë dhe pritet që temperaturat të bjenë Ndaj dhe parashikohet që mua i nëntor të ketë ngritësa dhe ditë të fthota, pas një nëntorit pritet një mot me temperaturat të ulta, disa studiues që studiu ndryshimet klimaterike kanë zbuluar një anomali të quditshme në një pjesë të veçan të ojëshanit atlantik. Një zone madhe ojëshanit midis Grëlandës, Juglindore dhe Islandës poshonohen temperaturat si përfajsore që janë dukshëm më të ulta se mesatarja, Dhe sinoptikanët kanë thënë se ky dimër do të jetë i ftohtë, por çdo gjë mund të ndryshojë, pasi temperaturat mund të kenë edhe luhatje. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.